mjekja e qendrës shëndetësore numër 10 Jonida Diko, e cila jep këshillat e saj, por flet edhe për vaksinën. Rekomandohet të bëhet në tetor deri në fillim të nëntorit, po ka pasur një spostim, le të themi, këtë vit edhe për shkak të kushteve të mira atmosferike, të cilat kanë vazhduar deri në nëntor dhe jemi, le të themi, ka edhe një spostim të stinës virusit të gripit, cili është virusi që po qarkullon tani, nëse mund të bëhet apo jo vaksina në këto momente, sa kanë qenë qytetarët të cilët kanë përfituar dhe cilat janë grupet më të rrezikuara që duhet patjetër të bëjnë vaksinën kundër gripit. Por më tepër ndiqni intervistën që ka realizuar Marsilda. Mirëmëngjes, dashur teleshikues të 7 pa 5-s. Ditën e sot me ndodhemi në qendrën shëndetësore numër 10 dhe këtu jemi me mjeken Jonida Diko. Mirëmëngjes, si jeni? Mirëmëngjes. Dhe do flasim për vaksinimin e gripit, pasi edhe temperaturat janë 9-0 dhe kjo është një periudhë që mund të kemi dhe risku më të lartë për të smurë me grip. Doktoresh, a mund na thoni, a kanë nisur qytetarët të kryejnë vaksinimin e gripit? Po, qytetarët kanë nisur të kryejnë vaksinimin. Kjo nisje ka filluar që në dhjetor, që para se temperaturat të ulëshin dhe qytetarët janë të informuar për të kryer vaksinën e gripit, ajo kryhet falas në qendra shëndetësore. Sa është numri i personave që kanë kryer vaksinën e gripit brenda qendrës tuaj? Rreth 1380 doza kanë ardhur në qendër dhe janë kryer të gjitha dozat. A kemi në një ndërgjegjësim krahasim me vitet e kaluara? Po, kemi një ndërgjegjësim këtë vit nga pacientët dhe vinë e kërkojnë vetë me insistim vaksinën e gripit. Cila është grupmosha që duhet të marrë vaksinën e gripit dhe cilat janë grupet e riskut? Grupmosha që duhet të kryejë vaksinën e gripit është grupmosha mbi 6 muaj. Për herë të parë, si vjet Ministria e Shëndetësisë ofron falas vaksinën për grupmoshën 2-5 vjeç në moshën pediatrike dhe grupet e riskut që duhet të kryejnë vaksinën janë grashtazan, pacientët mbi 65 vjeç, personat me sëmundje kronike, me diabet, me sëmundje pulmonare, personat kardiovaskular, personat me imunodeficiencë të ulët dhe të parët ata që duhet të kryejnë vaksinën e gripit janë dhe personeli shëndetësor. Është i pari ai që kryen që mbron pacientin. Kur duhet të merret vaksina e gripit? Zakonisht ne e sugjerojmë që vaksinën e gripit ta kryejmë 2 javë para se të ulet temperaturat dhe të fillojë sezoni i ashpër dimror. Pse është e nevojshme që të kryhet vaksinimi i gripit? Po, parandalimi i virusit të gripit parandalon shumë komplikacione që ai sjell. Më mirë të parandalosh sesa të mjekosh. Doktoresh, shumë falenderoj shumë që këtë mëngjes me ne. Faleminderit dhe ju për kohën.